Të nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Nuk e di nëse regjia më bën me dije nëse po e nisim direkt me pamje të drejtë për drejta takimin zyrtar në mes të kryeministrit Kurti dhe kancelari gjerman Scholz. Do të lëmë me pamje të drejtë për drejta nga takimi zyrtar i tyre, më pas do ta vazhdojmë këtë edicion të lajmeve. Të nduar shikues, kryeqyteti gjerman Berlini është sot një koqeri pritjes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, ashtu siç edhe kemi thënë qysh në fillim të ditës sotme, me ftesë kancelari gjerman Olaf Scholz, kryeministri Kurti ka udhëtuar drejt Berlinit. Takimi kryeministrit Kurti dhe kancelarit Scholz nis tani në këtë momente, ndërkohë që ne po i lëmë pamje të drejtë për drejta edhe të këtij takimi. E pastaj do të pasohet nga një konferencë shtypi që është para partë mbahet për në orën 16:00. Kryeministri Kurti, më njëherë pas këtij takimi, edhe pas konferencës së paraparë me gazetarë, do të takohet edhe me kryediplomaten gjermane Annalena Baerbock. Takimi me kancelarin gjerman do të ketë takim në fakt me kancelarin gjerman do të ketë edhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Derisa më vonë Kurti e Vučić do të takohen në ndërmjetësimin e emisarit të BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak me inicim të kancelarit Scholz. Takimi tre palësh Kurti Lajçak e Vučić do të mbahet në orën 19:45. Ndërkohë, për pak qaste, pritet që të nisë edhe takimi në mes të kryeministrit Kurti dhe kancelari gjerman Scholz. Jeni me pamje të drejtë për drejta nga takimi në mes të kryeministrit Kurti dhe kancelari gjerman Scholz, i cili pritet të nisë në këto momente. Ashtu si që edhe ju të ndërruar shikues për shihni që delegacioni kosovar po mbërin në vendin ku do të mbahet edhe takimi në mes të dy delegacioneve. Do të presim për pak qaste derisa të kuptojmë që takimi po nis edhe njëherë për them në mes të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe kancelari gjerman Olaf Scholz. Të ndërruar shikues, për pak qaste pritet të nisë pra takimi i shumë pritur mes kryeministrit kosovar Kurti dhe kancelari gjerman Scholz. Ndërkohë, kjo bëjmë dije që kryeqyteti gjerman tashmë është bërë një qendër e takimeve në mes të delegacionit, në mes të Kosovës dhe Serbisë. Në mënyrë që të arrijet një marveshje. T'ju bëjmë dije që pas takimit me kryeministrin Kurti, Scholz dhe takohet në aras edhe me prezidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Në fakt, nëse sa po t'i kemi pamjet e drejt për drejta nga takimi mes kryeministrit Kurti dhe Olaf Scholz, do t'ju mbajmë të informuar sigurisht e deri atëherë, do t'a vazhdojmë këtë edicion të lajmeve me informacionet të tjera. Sepse përveç kryeministrit Kurti që ka udhëtuar në Gjermani, edhe prezidenti Vjosa Osmani ka udhëtuar për vizitë zyrtare në Panama. Osmani fillimisht do të pritet nga homologu Cortizo Cohen, teksa do zhvilloj takime edhe me institucione dhe organizata të tjera. Atje presidentja pritet të marrë pjesë në ceremoninë e zbulimit të shtatorës Nën Terezës, si dhe në një forum të përbashkët me ministren e punëve të jashtme të Panamas, Erika Mojonës.
Pas vizitës në Panama, prezidenti jam me ftesë të prezidentit të Costa Ricës do të marrë pjesë në inaugurimin e prezidentit të ri të këtij shteti, Rodrigo Chavez. E për takimin e sotëm në Berlin, njohësi dhe çështjeve politike kanë deklaruar se ky takim pritet të prodhoj për afrim ndërmjet palëve ose edhe transformim të dialogut. Takimi i sotëm do të jetë shumë rëndësishëm sepse do të jetë qartësues. Pra, nëse ekziston mundësia për të shkuar përpara dhe cilat janë modelet, apo nëse duhet që të transformohet dialogu, sepse nëse Kosova dhe Serbia janë kaq larg njëra tjetrës, atëherë natyrisht duhet një ide e re, një zgjidhje e re për ta çuar dialogun përpara. Në këtë format dialogu është bllokuar, ju e patë edhe çështjen e targave, pra 6 muaj bisedime për një çështje e cila faktikisht do duhet ishte teknike dhe në fund dështoj. Pra unë mendoj që kjo të regon edhe një ide të Gjermanisë që të aktivizohet më fuqishëm, pra kemi një përfaqësues special të Gjermanisë, por po ashtu duhet përmendet edhe gjithë rajoni Ballkanit, sepse edhe përfaqësuesi i lartë është në Bosnë, është Gjerman, zoti Schmidt, dhe duket që Gjermania e ka marrë një lloj iniciative, një lloj fuqizimi të dialogut. Ministri i Mbrojtjes Armen Mehaj, gjatë raportimit të tij para Komisionit për çështjet të sigurisë dhe mbrojtjes, thanë se synimi i FSK-s është antarësimi në NATO dhe se kjo mund të arrihet me një ushtri që merr pjesë në misionet e përbashkëta ndërkombëtare. Ndërkohë, nën kryetari i Komisionit për çështjet të sigurisë, Enver Dugolli, ka ngritur çështjen e shërbimit të obligueshëm ushtarak. Synimi është antarësimi në NATO dhe këtë mund të arrijmë me një ushtri që përmbush kriteret të vendet aliatës që është pjesë edhe misionet të përbashkëta nësë është nevoja dhe përbashkëta në tërkëntore. Në kuadrë këti synimi është të formuar grupin dërë institucional për procesin e partneritetit për pace, ku kryesuar nga Ministria Punët e Jashtme dhe Diasporës, cilë kemë formuar një grupë punës të veçantë në Ministrinë e Mbrojtjes, cilë punon me identifikimin e gjitha elemente ushtarake për antarësimin drejt partneritetit për paqe. Projekti i shërbimit të obligueshëm ushtarak ka qenë premtim elektoral edhe atë qysh në qeverinë Kurtin 1, e di se në atë kohë Ministri Quni në atë pjesën e parë të qeverisjes, kur ishte qeveria Kurti 1, pa të fillu me këtë ide, pa të nënshkru një koncept dokumenta, diçka në gjashme, dhe me pastaj nuk e di deri ku ka shku. Po më interesohet gjatë ti viti, a ka pas levizje në këtë drejtim për zbatimin, apo si me thonë zhvillimin e kësaj ideje. Për mes nevojës ndryshimi strategjisë të sigurisë, aty është harmonizu edhe nevoja shtetërore, sa i përket edhe shërbimit të ushtarak në vlerësim që do të bëhet, po unë e kom pa të arsyeshme si edhe nevojë shtetërore që do jetë edhe ligji për rezervë vullnetare. Në shosin të armë në Kosova duhet të ketë edhe një rezervë vullnetare pi 20.000 vetë. Gjykatës i paraprak Nikolas Gilo ka marrë vendim që t'ja vazhdoj masën e paraburgimit Pjetër Shalës, i cili po akuzohet nga zyra prokurorit të specializuar për krime lufte, si pas vendimit të gjyqtarit paraprak. A i ka rënë në konkludim se rreziqet që Shala mund të arratiset, pengoj e sërin e procedurave të dhomave të specializuara, ose rreziku i kryerjes së krimeve të mëtejshme kundër atyre që perceptohen si kundërshtar të UÇK-s, duke përfshirë dëshmitarët që i dhanë dëshmi zyrës së prokurorit të specializuar. Shala ndryshe u arrestua me datën 16 mars të vitit 2021 nga autoritetet belge dhe u transferua në Hag me datën 15 prill të vitit 2021 në bazë të një kërkese për bashkëpunim në zbatimin e plot arrestit dhe urdhrit për transferim lëshuar nga dhomat e specializuara të Kosovës.
Ndërkohë sot në Departamentin e Krimeve të Rënda në Gjykatën Themelore në Prishtinë është mbajtur seansa fillestare në rastin e 53 milion eurove, ku të akuzuar për keqpërdorim të detyrës zyrtare janë ish-ministri i infrastrukturës Pal Lekaj dhe tre zyrtarë të tjerë. Ata akuzohen se janë përfshirë në afera korruptive, kur ishte vendosur prindarja e këtyre mjeteve në emër të vazhdimit të punimeve në autostradën Arbën Xhaferi, që lidh kryeqytetin me hanin e Elezit. Të akuzuarit pas leximit të akt akuzës janë deklaruar të pafajshëm. Seansa e radhës për këtë rast të caktuar me datën 17 qershor. Partia Demokratike e Kosovës përmes një konference për media ripërsëriti kërkesën e saj për themelimin e Komisionit Hetimor Parlamentar sa i përket shtrëngtimit të energjisë elektrike dhe ndarjes së subvencionimit në vlerë për 100 milion eurove për energjinë elektrike. Nën kryetari i Partisë Demokratike, Urani Ismaili, tha se faktet të cilat i ka ofruar PDK janë argumente serioze të cilat zbardhen vetëm me themelimin e Komisionit Hetimor, sepse sipas tij qytetarët po paguajnë dy herë më shumë. Qeveria përpos që ka shtrejtu energjinë elektrike, që ka bëhet tjetër është të ka ndohë një bugjet, 100 milion euro, po ashtu për të subvencionu energjinë elektrike gjatë këtyre muajve. Dhe në anën tjetër, po ashtu pagujnë në përmjet taksave të tyre, në vlerë prej 100 milion euro, në muaj, se që është muaj mars, kur kemi vetëm 0.56% kërkes mujore për import. Faktet e prodhimit, eksportit, importit të energjisë elektrike, tregojnë për domosdoshmërin tonë të cilin e kemi, si shoqëri, për shkuar dhe një fund zbardhjes së kësaj situate. Ungaria sot hap një konsulat në Deri në qytetin e Prizrenit, duke filluar nga ora 15:45. Në ceremoni marrin pjesë edhe zyrtarët e lartë të shtetit të Kosovës dhe atij hungarez. Pas ceremonisë së hapjes së konsulatës së nderit të Hungarisë në Prizren, do të vazhdohet me ecjen në këmbë për në kopshtin e katedrales zoja ndihmatare. Për më tepër, kjo konsulat është e para që një shtet antar i BE-s e hap në Prizren. Me kërkesë të Këshillit të Shtetëror të Cilësisë, nga viti i kaluar, profesorët universitarë të kolegjeve publike e private në Kosovë duhet të kenë të publikuara së paku dy publikime shkencore në Scopus dhe Web of Science. Lidhur me këtë, njohësi i fushës së arsimit Rinat Çehaja ka bërë të ditur se ky kusht nuk kontribuon që të ketë cilësi në arsim. Sipas tij, një numër i madh i institucioneve e kanë përmbushur këtë kriter. Kusht nuk kontribon më shumë në një cilësi më të rritur në shkollimin universitar, këto duhet ta kenë të kjo të gjithë. Pra është një burokraci më shumë, e cila nuk sjell diçka më shumë se sa një checklist atje më shumë për institucionet e arsimit të lartë. Kjo kërkesë ka ardhur nga viti i kaluar dhe përgjithsisht nga informata tona një numër i madh i institucioneve publike dhe private të arsimit lartë, veç se e kam plëcu këtë kriterë. Pra, nuk është që i ka kufizu diçka shumë institucionet të arsimit lartë, po edhe njëherë e ka këty në një proces shumë administrativ të sigurimit të cilësisë. Shteti jonë mungon në buxhet dhe mungon në nxitje për hulumtime. Pra, ai buxheti që aktualisht është i ndonë për hulumtime dhe shkencë, është shumë minimal. Po nga ana tjetër edhe kërkesa nga ai buxhet janë shumë minimale. Është hapur sot në Prishtinë panajiri ndërkombëtar i turizmit Kosova 2022, i cili po konsiderohet të jetë mundësi e mirë për promovimin e turizmit. Ministra e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë Rozeta Hajdari tha se turizmi mbetet sektori me prioritet për digasterin që drejton, për të cilin sektor tha se sjell punësim, stabilitet dhe zhvillim ekonomik. Ndërsa kryetari i Unionit të Turizmit të Kosovës, Baki Hoti dhe ai i Shqipërisë, Rahman Kasa, thanë se panajiri është mundësi e mirë për promovimin e turizmit. Dita e Kosovës ka shumë për çka të treguar, sidomos nga fusha e turizmit kulturor dhe turizmit natyror. Dhe duke ditur që turizmi është një sektor që sjell stabilitet për shtetin tonë, është një sektor që sjell punësim, sjell garancë për të rinë tonë që të kemë më shumë vende pune. Unë si Ministre e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë kam vendosur turizmin si një ndër prioritetet kyçe të Ministrisë që drejtoj.
Pra turizmi është fush që është aqë gjerë, që është një zingjirë që lidhë shumë vlerat të shtetit tonë. Dhe për dy ditë radhazi, ti shpalosin ofertat e tyre dhe besoj që do të kemë edhe marveshje bashkëpunimi në mes aktorëve të Kosovës dhe të shtetit e tjera. Qëllimi kryesor është kjo që edhe Kosova të përmbohet sa më shumë, edhe Kosova të arritë marveshje sa më shumë, edhe Kosova të fletë në arenën ndërkombëtare me paketat e saj të lavdishme të cilat i ka turistike. Ne kemi nevojë të bëjë stimuli me qëllim që të rrisin rrugët turistike, të rrisin numrin e turizme, cilët si pasoj të cilën sa më shumë të ardhura në ekonominë tonë, do të fuqizojnë ekonominë tonë, në mënyrë që ajo qëllimi kryesor është rritja e mirëqenjes së qytetarëve dhe rritja e bizneseve tonë. Në fakt, falenderojnë gjithë bizneset pjesmase, të cilët unë i kam konsideruar gjithmonë dhe i konsideruar si ambasadorët më të mirë të marketingut dhe të promovimit të hapësirës bashkëtare. Të ndruar shikues, ishte kjo tëra që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Bashkë do të takohemi e sigurisht edhe në edicionet e radhës. Vetëm ju bëjmë dije para përfundimit të këtij edicioni të lajmeve, që në orën 16:00 do të ketë edicion special me kolegen Blerta Funiqi Kabashi, e cila do t'ju mbajë të informuar më gjerësisht dhe më saktësisht në kohë reale rreth vizitës së kryeministrit Kurti me kancelarin gjerman Olaf Scholz. Mirupafshim.